Ja ku jemi së bashku tek Etila Shqiptare në televizionin Plan drejt për drejt në një rubrikë të re të titulluar Të guxosh dhe për këtë rubrikë un ftoj Andresa dhe Arion. Mirë se vjen. Sigurisht. Kjo është dhe motoja jonë në këtë sezon, të guxosh për të gjithë ato personazhe, fenomene, gjithçka e parë me syrin e kameras dhe që inkuadrohen në spektrin e gjerë të guximit. Është kjo rubrikë e re me cilën ne do t'ju njohim javë pas jave dhe do t'ju sjellim fakte dhe gjëra shumë interesante. Dhe në sot do ta fillojmë që e dashurojmë një biznes. Më falë, një mbizë që e dashurojnë qia e ushqime. E ka emri Big Bite. Po tisa po e ke ngrën drekën. Qia e ushqimi, tisa po e ke ngrën drekën. Nuk e ka për veta. Po për ke e ke? Për tu, lupë zëmas. E ke për mua, qa jam unë? Lupë zëmas. Qarmi? Qar jam unë? Si, lupë zëmas. Lupsi madh, lupsi madh. Lupsi madh. Këtë nuk thonë më mirë syri se sanami. Jo. Më mirë nami se syri, themi në Brazil. A, ju thoni në Brazil më mirë syri se sanami. Atëre më trego pak që të pas syri ju ti bukur, që le nam të këtë Big Bite-i? Më pas syri, shiova. Shikoj arditi dhe plazin a i naci. Munda e për një sërtin. E luta një pita-pita. Po. E luta pita-pita shumë marë. E luta, se përsa shumë hangë. Stations, black cats and voodoo dolls. I feel a premonition. That girl's gonna make me fall. Sensations, new kicks in the candlelight. She's got new addictions for every day and night. She'll make you take your clothes off and go dancing in the rain. She'll make you live a crazy life, but she'll take away your pain like a bullet to your brain. Upside, inside out, she's living the vida loca. She'll push and pull. City in a funky cheap hotel. She took my heart and she took my money. She must have slipped me a sleeping pill. Oh, she flagged your sandwich. Makes you order French champagne. Once you've had a taste of her.
është ndryshe nga tjerat, më pëlqen më shumë se si e përgatisin, ne i kanë gjërat e freskëta. Vim po thuj se çdo javë, është shumë këndshëm. Ne djata jonë e preferuar është risotto bolognese. Çfarë ka të veçantë Big Bite që u bën që të vini këtu? Është qetë, është pastër, ka nivel. Big Bite! Shpeta kje! E kapëm duke ngrënë. Edhe lupsi sheti. A? Edhe lupsi sheti. Jo, nuk ngrënë. Jo, lupsa dit. Lupsa Andresa, lupse. Lupsa dit. Më falë. Jo, mirë, atë e urla tje. Okej, ne do të ftojmë me një herë, sepse në rubrikën të guxosh. Të guxosh të bësh një biznes të tillë të suksesshëm në Shqipëri, dhe ne do të hapim këtë dritare për të gjithë ata që kanë guxuar dhe kanë bërë biznese të suksesshme. Dhe pronari i Big Bite, siç e njohin dhe Adi i Big Bite, është sot me ne, zoti Andrea Zoga. Mirë se vjen! Mirë se gjeta! Faleminderit për ftesën në këtë emision kaq të bukur, që mund të them që është nga më të shikuarit. Shumë faleminderit. Por, është si ajo si trimi mirë me shok shumë, ha? Okej, okay, Adi, po. Kam një tundim shumë të madhë të ka jo tavolinë që ti nga kësë sjellë. Nga kësë sjellë gjera kaq të mira, sa sigurisht justifikoj të gjitha ta të cilët vinë dhe dashurohen me Big Bite-in, një prej cilëve dhe im birë, që sajrë që nuk vjen në shpi për të ngrënë, ku ishet e Big Bite, ku ishet e Big Bite. Shikoni se çfarë tavoline fantastike, kemi ne këtu gjëra që ju mund t'i gjeni tek Big Bite. Por së pari, për para se t'afrojemi dhe ju, do të flisni dhe unë do ha, nëse nuk ju vjen keq. Po, ju është jelë. Mirë pa e minderit. Atere, unë do atë ju pyet, si ju lindi ideja për këtë biznes? Jo, pas shumë vitesh emigrimi, si shumë shqiptar, duke parë mënyrën e shërbimit, të ushqimit jashtë shtetit, mendova pse mos sjellim edhe në Shqipëri një stil të tillë, të bëjmë një revolucion në pjesën e fasteve apo të ushqimit në Shqipëri. Kjo ishte ideja ime kryesore. Kur erdha pastaj, fillova me parën, me dytën, me tretën, me katërën, me pestën dhe kështu vazhdoi me radhë. Pse emri Big Bite? Po të kishte diçka lidhje edhe me ushqimin pra, mos dilshim me emrin me një emër të pa lidhje fare me ushqimin. Ti ishe edhe me lidhje me ushqimin. Big është kafshat, Big është e madhe dhe Bite është kafshat. Kafshat e madhe. Kafshat e madhe. Mirë, përpara se ta afrohemi dhe të vazhdojmë me kafshat e madhe që mezi po pres. Në ju jeni në Tiranë dhe në Durrës. Në Tiranë dhe në Durrës po. Në një qytet tjetër keni ndër më shkon. Fjer. Edhe në Fier. Cili është plani për perspektivën e Big Bite-it? Brenda një 5 vjeçare mendohen edhe 5 lokale tjera. A dhe 5 lokale tjera. 5 tjera po. Unë do t'ju bëj një pyetje. Ajo që ndodhë rëndom në për restorant, ju shikoni që nuk më delë kotë nami. Unë flas, është me forë se unë, jam njeri, gjëndrat e mija janë duke lëngëzuar dhe nuk më lënë të flasin. E kupton dhe po jo? E të mërshme. I kam vetëm... Nuk më ndodhë vetëm mua. Por lënë nami, jam drejtë për drejtë, duhet të përmbaj veten. Ndaj çdo gjëje e përmbaj veten, ndaj ushqimin duke përmbaj dot. Nuk flas dot se vetëm lëng më shkon goja. Dhe prej vërteti, jo ajo shpreha që shkon goja lëng. Mirë, ka disa klientë të cilët kur shkojnë në lokale, për shembull, un kam disa restorante që kur un shkoj, marr të njëjtat gjëra. Që do të thotë, nëse shkoj në një restorant ku më pëlqen për shembull X gjë, shkoj tek ai restorant se dua këtë gjë. Shkoj tek një restorant tjetër se dua këtë gjë. Dhe nëse ata e ndryshojnë menun për të rinovuar, unë nuk shkoj më, fjala që bie. Çfarë ndodh me Big Bite? Ju si e keni këtë marrëdhënie? Jeni klasik në disa gjëra dhe rinovoni menun her pas here apo jeni klasik të atyre klientëve që duan të njëjtat gjëra? Virtyti jonë është sepse ne nuk rinovojmë menun. Ne shtojmë menun me artikuj të ri. E shtoni me të rinj dhe i ruani gjithmonë të vjetër. E ruajmë gjithmonë të vjetër. Sepse siç thënë që unë dua ato që duhet që kanë pasur. Normal. Po krahas kësaj duhet gjësh të tren.
duhet gjesh dhe tren, sigurisht. Dhe dashurosh dhe me tren dhe ruan dhe të vjetë. Ne pikërisht tani me fjetë kemi nxjerë para, jo më pak se 2 javë, 3 javë, kemi nxjerë 3 artikuj, shumë... Janë aty? Janë. Janë aty? Njëra në përshvetë. Mund të afrojemi, mund të afrojemi. Afrojemi, pa afrojët ujë ku ke delet. Okej. Atëre, këto të gjithë artikuj, këto pjatët e më dhe shqipi. Po, më fani, ta qojnë që këtë se duat liroj duart. Po, urdhro, Arion, faleminderit, Milena, ty, po. Okej. Gjithë të pjatët e më dhe e shqipni, këto janë për festat, për ditëlindjet, për aktivet e ndryshme që kanë. U sot kam ditëlindjen, po. O, edhe që bjeqë. Jo, e që se këtë. Po. Po. Kurse, kjo është një pita klab që kemi nxjerr tani, një pita klab, sepse kemi pas një pita klab dhe tani kemi nxjerr njërin. Ajo është me mish xhiro, normalisht me bacon, me djath guda dhe me domate, po e fsheta saj është se pita është e veçantë. Fantastike. Kemi nxjerr pita shocin, cilat po shohim nga transporti sikur janë shpërbër pak më por nga transporti. Pita shoc. Pita shoc. Çfarë janë? Çka ajo pita shoc? Po. Janë këto këtu. Po. Po. Çfarë kanë? Çka ka shoci? Shoci ka që kthehet për një herë dhe edhe pihet shpejt. Uzatot për një herë. Për një herë, po ajo shoci. Ja për një herë këtë po. Pastaj. Po. Dhe kemi nxjerrë dhe sallatën Caesar's, Caesar's, originalin e Caesarit. Oh, originali Caesar sallat që është dhe që ka salcën e vet. Që ka dhe sallatën, ka salcën originale të Caesarit. Ba big thumb, big bite, kafshatën qipët ma dhe. Do t'jem pak elegant dhe faleminderit pali që eviton të momentimin. Po. Edhe ka salcën originale të Caesarit, ka dhe e sa e mirë që është. Po është shumë e mirë. Po është shumë e... më lejon tek publiku se i dashuroj. Nuk mund t'ja u jap gjitha, po këto që janë këtu do e u jap juve. Nga ku është. Ju shërbej, dashurit e mija, publiku, ju shërbej. Ja, urdhëro. Që të do të pësojsh pak. Po, urdhëro. Urdhëro. Ja dhe një gocës të... Mos, ra. Ka shumë gjëra të mira, këtu do ja u sjellim, kërkojnë ndjes. Po, më falë, Adi, po, ishte të ndimi shumë ma. Po. Ja, normalisht edhe publiku ka peshen e vetë. Dhe lamë dhe ke freskia e saj salate, që ajo është suksesi im, është shpejtësia, pasërtia, cilësia mbi gjitha, se njësa që këmbrap, që cilësia, shpejtësia dhe pasërtia. Më sëllë për cilësin se po e provoj vetë. Po. Ato e suksesit e mija. Normalisht edhe shërbimi korrekt që ne marrim gjithmonë gjatë kohës dhe pyesim klientat për çdo që mund të kenë, për çdo problem që kanë. Më pëlqen edhe këto. Ajo është shqetësia pra që si them do të gjitha, se po i pas gjitha të gjitha. Aj, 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 ta marrin zanatin, po, normal. Këto janë të gjitha për festat, tash, për festat ndryshme që mund të organizohen. Legendën e Big Bite-it pita pita nuk na ke sjell? Ata e njofin gjithë, ami. Ata e njofin gjithë. Po vetë se ditë në një shkatë fshetë asajt, që 6 muaj më është dashur për të nxjerrë atë pita-pitën. 6 muaj prova në... 6 muaj? 6 muaj prova në veden time dhe në miqtë e mi. Qarë cilën do të mesha konkluzionin. Sa bukur ti bërë një këngë e thuaj, ma ndigjone që ki thonë miqtë të tuj? Ke të drejnë. A ka dalë e bukur? Ke shumë të drejnë. Dikur kemi qenë dhe bashkë, ashtë një stafë. Normal, normal, normal. Kur kemi qenë fëmi, kemi kënduar Adi, i binte fizarmonikës dhe unë këndoja. Sot, unë vazhdoj të këndoj dhe Adi më ushqen. Ku ka më mirë? Ku ka më mirë, së ta kjo që? Mirë. Edhe diçka. Cilat janë orarët e Big Bite-it? Orarët e të ngrënjes? Apo orarët e... Orari, sepse unë kam kaluar shpeshen orëve të vonat natës dhe... Ne jemi 24 orësh, ne jemi 24 orësh. Ne kam për hapur. Normalisht kemi edhe disa pika 24 orësh. A keni pika 24 orësh? Po. Unë do t'ja u rekomandoja të gjithë të rinjve që shkojnë në për disko, sepse pini, me dhe pastaj, ju duhet pak ushqim. Pas i pini dy shishe birë stela, tak, një çkuar të Big Bite-i... Merë një shocë. Merë një shocë, si ky. Pasaj pini prapë dhe merë një pita-pita. Ose merë një të gjithën një pjatë si kjo. Mirë. Adi, unë të falenderoj shumë. Ne nisëm me ty këtë rubrik. Ne do të kemi edhe bizneset të tjera çdo javë të cilët i ftojmë për të ardhur këtu në rubrikën të guxosh, sepse ti ke guxuar dhe ke hapur një biznes të tillë.
Sigurisht, po të ishin ushqimore, aq më mirë edhe për mua, por edhe në qoftë se nuk janë ushqimore, aq më mirë për të gjithë ju telespektatorët që na ndiqni, për t'ju treguar vërtet përpjekjet e biznesit shqiptar që kanë guxuar dhe që suksesojnë në Shqipëri dhe për të mirën tuaj edhe për të mirën tonë, sigurisht. Adi, të falenderoj pa fund. Faleminderit. Mirupafshim. Mirupafshim. Vazhdojmë. Atëre, asistentët, po. Një lutem çojini tek regjia këtë pjatë kështu siç është. Unë e di që rrugës kjo do të ketë firo, por mos guxoni. Faleminderit. Mirë. Atëre. Këtë do ta çoj tek publiku im. Shërbeni vet. Çojini këtë pjatën nga të doni, duke më dëgjuar dhe duke ngrënë, dakord? Ti do shërbesh. Më fal, do hash e para dhe do shërbesh. Okej. Okay. Vazdojmë Arionin dhe Andresën. Mirë, ku jemi? Këtu. Okej. Okay. Sa herë në ditë ne...